shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi kthyer sërish në studio ku do vazhdojmë të shohim takimin e Jasminës në Andit Handi. Para se të fillosh, kom lënë diçka pezull dje, se kom porosit në dorë këtë perla, edhe ma sollën sot me nxehtë. Jasmina. E kom një perlë për perlën. Një perlë për një perlë. Shumë e bukur kjo dhuratë. Jasmin, do na e hapësh? Ta shohim të gjithë. Shofi më e ka rënë pikës. Po më. Grisi. Sa e bukur. Është xhaket. Apo është fustan? Është xhaket. Xhaket. Kur të bën mendje më ngatun ai ditë vesh. Faleminderit. Lutna. Po, ka shkuar te vendi që e din që nuk gabon dot, sidomos me cilësinë dhe me zgjedhjet. Patjetër, dhe në fakt cilësia është pika e fortë e perlës. Jo më kot ata janë sot butiku më i madh online dhe i vetmi me mbi 200 mijë ndjekës në Instagram, sepse kur thua perla i ke thënë të gjitha, edhe cilësinë, edhe korrekcinë, edhe stilin. Shkoni tani në profilin e tyre në Instagram dhe përveç se do të zbuloni dhuratën e Jasminës, do të shihni edhe shumë të tjera të bukura nga koleksioni i tyre i ri. Dhe jemi gati tani të shohim edhe pjesët e tjera të takimit të Andit edhe të Jasminës. Kalojmë tek pjesa tjetër. Apo më tregon çka janë ato gjëna të pathëna? Çiki çit një 300 stories në Instagram. Sa dinte çka janë? Po të pes pra. Si ke dalë ti para publikut? Marrdhënien me mua. Si e shikon njerëzit nga jashtë këtë marrëdhënie që ne kemi bashkë? Tregom te, unë e ty të pyta, pse ke... Ti e di shumë mirë, këtë përgjigje që unë të cerroj. Unë e di ku e ke hallin ti. Ti para publikut ke dalë si mashkull perfekt. Ke dalë. Nuk jam perfekt, vazhdo. Mos komento, se po flas unë çfarë mendon. Mos veç mos u mundo me mandat te fjalën ose na. Ajo jam duke folur me çfarë ka vetë. Po veç tu apo flasun? Ama dorën me çfarë? Tjetrën. Falë, le dorën. Asuna së ti, mu që, kuptohet, edhe tjetra është... Kjo është me tregu që në papë se papë nuk lëvet, si pas gjitha gjosave, vazhdo. Edhe që... A di që të doja mos të sjaroj asi, asi kokër gjëje, po të gjithë njerëzit që mendojnë që ti e i durë, të vitë putën këtu mrena, me gjonat që bënd ti, edhe me këte që bërë tani, s'ka të bëja, ti e vetëm fjallë, o Andi Artani. Auq, sa i ke ngushtu këto? S'ka lidhe, kena me duru. Kam me pyte për ty e du t'a menosh mirë përgjigje. Në kush ka që në Andi pa Jasminën? Hakeri i femave, I guess. It felt so nice, që kërë me ndesha, I couldn't think twice. Adin, si flutra më barkë. Sa di të bukur sot për të parë se po, kështë shabë vërtet? Qa ka të bëjmër me kjo qaj e të full? Jesi ato vampirat që t'pin gjakun, po s'po shof. E bëj repost një shoqe, t'i shkon hedh statuse. Sa arm ki bo blok për Instagram? 7 herë. 7 herë, po pse? Edhe nuk i tregu pse. Ti bën si kalama. Kushtë me qenë më shumë nga përputhen? Përputhen dhe zeta, apo t'i është qunat përputhen? Po që, të ajetu e një vetën. Shiko. Përsh ata delë si e qmendu ti. Në fillim, ishte shoqe. Pasaj doli bashkëpunim pune. Mos raj, mos genje. Ti që ki pasigurim me vetë vetën, që jeme komplekse. Nuk e di, po dush me dasht vetën pak ma shumë. Jo, këtu ke drejt, duhet me dasht vetën. Po. A për vetëbesimin tim? Qka vetëbesim? Po, menon që e ki gojen edhe qka e së tregon vetëbesim hish. Dhe pra të regojnë. Këshërë vetën pasur një, e mirë je, e këfil t'je, nuk je, je pak kështu loko, po s'ka lidhje. Ma ishte nga dora. Ma ishte nga dora se po mbret. Andi, mos më cërë njërë vetëni, ma ishte nga dora. Të regojnë vetëbesimin të. Lëshoja. O, ka dole, ka dole.
Një tjetër tentative e Jasminës për t'u larguar nga takimin, po s'të linin prangat në këto kushte. Megjithatë, kjo është e gjithë situata e akumuluar edhe nga debati që kishte nisur që në fillim të takimit tuaj. Debat që ju mund ta ndiqni sigurisht në aplikacion, sepse të gjithë ju që e keni shkarkuar tashmë aplikacionin në telefonin tuaj, mund shihni gjithçka nga Përputhen. Prapa skena, intervista ekskluzive, lajme ekskluzive, ngjarje që nuk janë diskutuar dhe nuk janë parë ndonjëherë gjatë programit. Megjithatë, kemi zgjedhur një formë tjetër. Takimet i ndjekim këtu në studio, ndërsa nëse ka skena të tjera backstage, si në rastin e debatit të Andit dhe Jasminës, i cili ishte pikërisht në momentin kur nuk ishte nisur ende takimi, është pjesë e portalit për ata njerëz që duan të dinë më shumë nga Përputhen dhe të dinë çdo detaj tjetër se çfarë ndodh me protagonistët tanë. Kështu që po i kthehem edhe njëherë kësaj pjese të takimit, se më bëri vërtet përshtypje që Jasmina donte sërish të largohej, por nuk e linin prangat që të largohej. Por çfarë ta acaroi kaq shumë në fund? Fakti që Andi preku vetbesimin e ulët tek ti? Janë gjëra që akumulohen me kohën sepse e thot në momente ofendimesh, jo po ti je skizofrene, je posesive, skizofreni i thua vetes. Unë vetë bëj dakord me ty. Okej, në rregull, toksike dhe tjera tjera tjera. Ja, shiko çfarë bën? Bora, unë se më t'japim pak Golden Eagle, ta qetësojmë pak. Ja, unë e qetë jam. Faleminderit. Golden Eagle. Ma jetë këtë gjithë si po unë e qetë. E mytë e djalin më shumë. Hajde, Jasmin. Jo, unë s'po e mbys, janë thjesht gjërat akumuluara dhe moment që ai titrit prek vetbesimin, kur e din shumë mirë që pse, do të thon, mu një gjë që më prek, më ofendon, më lëndon, ai më aty shkon e bën. Është pjesa që gjërat që ai bën në Instagram, komentet e gocat e tjera, postimet i quajnë normale, unë nuk i quaj normale dhe blok ai ka ngrënë te postimi një goce që ka hedhur, që i kishte bërë pyetje që kush pëlqen nga çunat e Përputhen. Shumë njerëz sa shoqë. Bën famshme, do. Bravo. S'ka problem. Njerëz sa e kam shoqë, pastaj mbas dy javësh doli bashkëpunimi me atë. Pse po gënjen edhe këtu në takim thash, jo. Po je tu gënjy se i kom thon, i kom thon, o shoqë, që po ashtu kom e bën një bashkëpunim me të dhe kjo. Çfarë përgjigje kishte ajo kush i pëlqen dhe gatin dhe për. Po normal se unë. Ai nuk kam për këtë. Po e ka çe tregoj, e ka bën çe ti tregoj. Ti tregoj. Ja tregoj nëse versioni i kësaj gjithashtu me me therra me xhemba. Më lër ta them veçanë tim. Çfarë? Si ja. E ka bën një ask me a question, ajo shoqja ime. Edhe unë ja shkruj kush pëlqen më shumë të Përputhen. Sa plus 40 apo Përputhen kjo tani. Edhe më ka bërë tag mu, ishte si lej batut e shaka, në regull. Si edhe unë e këmë bërë repost, si e ka po, asë me thonë pse, qka, qyshte, a e kësi rëzisht? Me falë haruam edhe foton direkt, që ishte. Edhe tjetra, tjetra, arsyja pse, ishim të revoltuar edhe ta carum në takim, qysh momentin që kena hitë makin, është që ti nuk danë shoqërin nga puna. Qysh momentin që kena hitë makin, është që para takimit, ma dërgoj një koment, shoqes që kom bo bashkëpunim me të me... Po, me Dionin që kom po... Shoqes, po, kërë bërë shoqes. Edhe, po ku po t'intereson mërë ty? Që që farë ty kje bërë? Jo, ma m'intereson se ti këtu, e kom këtu shoqes, nuk delë me vetë në një pikë, sepse ti një person që si me ju si bashkëpunim me të. Që herën e parë kur e bëri atë, doli direkt e kam shoqe, pastaj doli pikë se kam bashkëpunim. Tani me këtë tjetrën, në një marrëdhënie pune, djali i dashur bën konfidenca, po konfidenca pune, është marrëdhënie reciproke, nuk ka lidhje ti ta kalosh. Kto gjona që ti mendon vet, i bën vet. Si mendoj vet? Ti që mendon vet, i bën vet. Më thuaj një që kam postuar në Instagram nga ato që bashkunoj. Me Dionën kom bë bashkunim, se kom bë shoqe, i kom komentu, i kom komentu në foto. Gjaja më normale në botë, tha kjo, tha, është faktike që në një marrëdhënie që ndërtohet aku e diçka, tha nuk bën. I thash, e i thash është më së normale. Bam blok. I thash unë jam edhe kom. Tani një sekond. Vetë diçka. Të dy tregoni anën tuaj të historisë. I thash ti ishe mendje e mbyllur. Vjen keq. Të dy ju tregoni anën tuaj të historisë, të dy dukeni të prekur nga gjërat që i bëni njëri tjetrit, të themi, po kam një pyetje për të tjerët. Kush mendoni që po e tepron në këtë marrëdhënie? Tani 16 herë blok është gjuna. Jasmina. Po, sa janë? Kush po e tepron? 16 herë avashtu se dy. Blok pas blok u bëhet kala jam, se vërtet. Harin janë. Drejt po e tepron çik Jasmina ndaj Andit. Vën që të ndihesh me fat që keni djalë përveç se bukur dhe pozitiv. Që të ndihesh me fat që kam djalë që poston vajzat e tjera dhe u komentoj. Ta mbaroj se ishte pyetja. Jo, të thjerë diçka, ndoshta nuk keni çfarë. Ju jam e pamundur bora. Dhe lejo, zoti, unë nuk do të fal mos, nuk mund të flitet. Se secili ka drejtat e veta. Vazhdoj deri në fund. Ju lutem me rast të gjithë do flisni, ju lutem. Një sekond Jasmin. Që unë nuk e mbarova. Po se marrën dot mendimin tënd pa ditur gjithë historinë. Më fal, e bash e lidh punën. Unë bëj komentin në Instagram, ti bën vallëzim me meshkujt tjerë tu.
Hade ata, ti po shkojmë të argjonat? Jo pjesa e gjelozisë tënde, ti bën akoma... Kush me lëmë hapsirat ti bëja të gjëra, Andi? Po, hapsirat. Kush me lëmë hapsirat? E ka drejt. Kush me këshikë ndosur? E ka drejt. Mos folë për postime, se e ke profilin prot me vajza. Mos komento hiqë se së banë. Qa një dhe ka kjo? Nuk ke drejt, se i e nga bim si Andi edhe ti. Pa e nuk është palur për në një. Po, shikojnë, pa e shajtë kush të ti bëhet gjelos, për. Që po vendos një ju, se si ndihem atë e drejt një situatë. Bura. Arvis, jo, ne duan të digjoj mendimet, nuk vendosen të tjere. Po kjo skizofrenia për një shoj që bëng shtu. Po pra, për Dani, ne që e shojmë nga jarë situatën, të gjithë kam të drejt që të japin mendimet e tyre, duke parë nga jarë situatën. Pa këti mendojnë që ke të drejt, Andi mendojnë që ka të drejt. Me vit 30 quna, unë nuk kam posuar një nga quna që unë kam bashkëpunuar. Letë të kemë konfidenca, shoqëri e gjitha. Nuk shkoj të komentoj karamele, unë qunave në për Instagram. Karamele. Çfarë bën kjo? A ka karamelia? Shoqërore ishte. Ishte sinqer. Ka karamelia ishte ona. Po jo pra se nuk i dani ishte drejt. Po ashtu nuk e pse nuk po tregon pse. Po ka qenë reklam për gelaterim. Po la jam me shoqër. Po. Vuri prangë dhe thoshe duaj veten. Seriozisht? Po. Po të e marrni vesh. Jasmina, Jasmina ka një pytje, kush është më rënd të komentosh karamele në për Instagram me këto postimet, se është bërë Instagram i jetë private, apo të kërcesh edhe në një mënyrë edhe që është një mënyrë flirtimi me djemët, që keni kontakt fizik edhe gjitha, nuk ka krasin. Një mashkull që të do të me të vërtet me për krau, thot gotë se dashu t'i zilë mas një tjetër. Unë që adoj që bëj me me shkëtu, dhe se kërë të kjo është të shka të jetë që të janë duha që andë. Para kamerave, thash më mera i. E merë dhe shë në pjesë tret. I bëj para kamerave, ndërsa i bëj në jetën e vetë personale, që nuk ka kusht i shkë kamera nga brama dhe nuk ka kusht. Kur gjotë që të këmë thonë, një pasartë këmë thonë e bënë mizën elefant. Andi, po vjen kënë. E po gata di në jo, Andi, se ti që bërë me karamelen. E ha. Po i normal karamele ti hasë. Po ishte bashkullin për të që në karamelen. Shumë bukur e tha, normal karamele ti hasë. Shumë bukur e tha. Po, shumë bukur, po shumë vërte. I ha, harri, bo kreti, ha. Jëm brevan, të pjanë, ha shumë. Aha, së do të kapi diabeti, të në bëhë të atyre personave që një nga partnerët punon në ambjente që ka të bëj me shumë njerës, së kur është djallë, për shumë që ka dhe vajza, dhe në këtë situatë ka shkaqe për të njallë gjelozi. Por, varet shumë dhe nga sëllë e djallin, që fëse ti u shenë gjelozin vajzës, a e bëm për të parë reagimin e saj, si do reagoj. E po, tani dhe një djallë që ka një shoqe bashkëpunëtore dhe bën komplimenta, ka i delikate dhe të ëmbla në Instagram, ku ta dim se që ndodhë pastaj dhe nuk është dhe normale, nëse ti ke një thuaj se partnere, po themi. Shumë regull, ku po du me e lidhë, këtë pjesën këtu, është me ato që a thash ma herët në takim, që i thash, ka të bëj me pasigurin që ka ndaj vetë vetës edhe vetë besimin. Po e ka ajo, ta një qarë do bëj. Po jo, po s'kom qka bëj pra. A ti do me shoqet e punës, do me thënë, do shkëmbesh foto, komplimenta, po që reklamë më bërtore e ishte një gos. Është mëse normale. Andi, ti me staj ishte Andi, me zina thumim gjesë në këtu qemi përdi. Jo, është tjetër gjithë, kur ti ke një shoqe shkolle, shoqe fëminie, që dakord, që dje, dhe ka djem që kanë shoqe me të vërtet, dhe mi keshat mira prej shumë vitesha, prej një kojët gjatë, dhe partneret në këtë rast e din dhe e pranojnë, dhe nuk është mirë kur nuk e pranojnë. Po ti tani njef një vajzë për punë, kryon një bashkëpunim, dhe pastaj linë tërë këj komunikim ka që ngrotë. Jo, mërëse, po të egzageru mizën elefant që thash ka që ngrotë, ajo shumë egzageru me. Shumë egzageru me. Hade. Ne jemi 4 vajza dhe një që mungon. Tani, ty, o të pëlqen Jasmina se është toksike o s'ka mund si tjetër. Ti e ke vërej që ajo ashtu është dhe nuk ndryshon. Atër, është fa jo, është fa i... Se ka pa pëtje, në pëlqen Jasmina se qërë. Pjesën toksike, Jasmina, kërkoj në djesë që të kumë thonë që jetë toksike, se është mëra e shprejrit gabum. Problematike, duhet thoshe. Po dume, se nuk është toksike, është mëra së sikja. Ok, nuk më unë është fele toksike. Edhe kërkojnë dje, se është njëra e shprejt, është një me e gabume. Ndilë në telë të luta, Mandjë, dhe pytja. Po nuk ka që o toksike, ka që... A ku si nuk është toksike, ti po më qenë për shdo veprim në Jasminës, Jasmina këshu, Jasmina këshu, Jasmina këshu, atër ti pësëri me Jasminën?
pse del me Jasminën? Që të shikojmë këto takime tuaja me pranga, dua të ikë jo sikë. Ola, pyetje, ti çenje Jasminën ka kohë çenje vamenton se po ekzagjeron me Antin apo? Shohësh. Me të vërtetë dashuron dhe është marrëzuar pasi. Jo, unë s'flas për ndjenja se nuk futem dot në zemrën e Jasminës. Jo, them si tip, nga çenje më shumë. Jasmina atë tip ka, atë tip shfaq, nuk ka bariera Jasmina. Ai që do Jasminën, do doj për atë që është. Ti e shikon që Jasmina është Jasmina, pse, se të shumë. Se të mburda ndryshosh tjetërën. Unë nuk ndryshoj për njeri. Edhe Jasmina si Jasmina zbën me ndryshuas, për mu asë për këpën heq, nëse ndryshon, ndryshon për vetëm. Po mirë, po sikur të toleroni nga pak të dy, zdo ishte idealja në këtë mes? Me toleru, me toleru. Unë mësë me pasë Ami Nandi e kësha pasë durim. Andi, unë se di pëse jetë u bo... Ame të kështë me batuta ti. Bravo, se me këto batuta ti ka parë. Dorë të fisë. Po, shme një durim. Ishte e mirë. Andi, edhe vetë që... Edhe vetë që... Edhe vetë që... Po ja, Ollë, si duket ti që ke shperë Ollë apërqimin për Andi? Dhe kjo që shkurë, si të duket kjo situatë? Po, Andi, në këtë mënyrë po nëzirë anën ti, tjetër, nuk e di. Nuk me ndoj se... Ti po t'ishe në vëndë Jasminës, qarë do bëje ndryshe? Me që... Ndryshe? Jasminës duhet ndryshoj, po. Po, mbase nuk i... Mbase nuk i komenton karamelet një lidhje me mua, nuk e di, mbase... Nuk flas dot. Ti, jo, jo, Andi, ti ishe në vënd të Jasminës, ti ishe. Jasmin, pëse i ke këto mimika? Ata thëmë në ndemim. Ata thëmë në si më durën. Një sekund, pëse Jasmin? Fëse është pisa që po t'ishte me mua, ndoshta s'do t'i komentonte, a i atë sielje ka, kur s'ka arrit 2 muaj. Unë themë ndoshta Jasmin, sepse unë brendaj kam ardhur të njo. Nuk e di sielje në atit ku drejt me eja. Unë nuk e kam sielje në tënde, pra ndaj themë nuk e di. Se ti mendon që sjellja, më falë Ola, ti mendon që sjellja e Andit në fakt varet nga sjelljet e tjera të Jasminës, si sjellet Jasmina, prandaj Andi reagon kështu edhe shkruan komente apo gjëra me vajza të tjera. Ai tha Andi që ai Ola, më fal, çka thas ku m'arrit 2 muaj? Ola, më the Ola. Ola të shikon. Jo, i thash Ola, po isha të shikoj ti. Ah, po ishte ton sy Andi, pastaj bë pyetje. Çka thas ku m'arrit 2 muaj, çka? Me nda se si duan edhe si e kam, si arri unë të dua dikë, atëherë ti e i pavendohet, ti e i që zdi qa bënë. More, ti e aje që ki dojnë takim me tjerë, edhe të këmë thonë pëse s'po deklaron për mu. Pa desh hapsirë, Mandi. E shojmë pjesën e tretë. Do të shojmë atëre pjesën tjetër të takimit uaj, për të bënë ato pikat mbi. Po për pare se të kalujnë publicitet, undajlem fillimisht e këbini profesional. Kompania Bini Profesional operon në tregun shqiptar prej 12 vitesh në fushën e bukurisë me tregtimin e produkteve të parukerisë dhe kosmetikës, si edhe pajisja apo arredimin e qendrave të spave dhe salloneve të bukurisë. Sot do të ndalemi tek linja ekskluzive për kujdesin estetik tek meshkujt. Linja e parë është Nishman, më e shitur aktualisht në rajon. Përmban mbi 80 lloje produktesh të kujdesit për meshkujt, si shampo, si lues flokësh, vaj aromatik për kurimin e mjekrës e tjerë. Linja e dytë është Rich by Rick Ross, nga këngëtari me fam botërore Rick Ross. Produktet e kësaj linje luxury përbëhen nga havjari, shampanja dhe kafe kona, duke i dhënë 5 yje kujdesit për veten tek meshkujt. Vlen për të theksuar që çmimet janë ekonomike në raport me cilësinë që kanë produktet e kompanisë Bini Profesional, e cila gjendet në 3 vende, në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Produktet e kësaj kompanie mund t'i porositni online edhe në faqet e tyre të Instagramit që i gjeni të poshtënuara në ekran. Kalojmë në publicitet.